Kur mos haro. Kur ju jeni lënduar nga njerëzit të cilët janë gjak me ju, fis apo të afërm, mos harroni Jusufin alayhi salam, i cili ishte tradhtuar nga vëllezërit e tij. Nëse prindërit të kundërshtojnë, mos harroni Ibrahimin alayhi salam, babai i të cilit e hodhi atë në zjarr. Nëse ju jeni në probleme dhe nuk keni rrugdalje, mos harroni Yunusin alayhi salam, i cili ishte në barkun e një balene. Kur dikush ju përgojon, mos harroni Aishën radiallahu anha, për të cilën shpifën shijat. Nëse ju jeni i sëmurë shumë dhe keni dhimbje, mos harroni Ejubin alayhi salam, i cili ishte më i sëmurë se ju. Kur ju jeni të vetmuar, kujtoje në Ademin alayhi salam, i cili u krijua i vetëm. Kur ju nuk mund të shihni logjikën rreth jush, mendojeni Nuhun alayhi salam, i cili ndërtoi një varg pa pyetur askënd. Nëse tallen me ju të afërmit tuaj, familja, miqtë dhe bota në përgjithësi, kujtoni profetin ton Muhammedin sallallahu alayhi wasallam. Allahu i sprovon njerëzit më të mirë me qëllim që të ngrihen gratët. Realizoj dija është drejtë.